Deputetët demokrat që prej 3 muaj shedhin flakadën, mbulojnë me ty me blokojnë seancën parlamentare, mendojnë se kjo duhet të marrë fund. Këtë mendim e thekson fort deputeti Ervin Saljani, njëherë është nën kryetari grupit parlamentar demokrat. Duhet kemi një diversifikim duke gjetur forma dhe mënyra tjera dhe radikalizimin mund të prodhojmë me njerëzit, me pak knajsit e tyre, por atë që kuptoj unë me diversifikim është ne nuk duhet lem dhe nuk duhet mbetemi peng vetëm i kësaj çështje, por duhet të diskutojmë për të gjithë temat e tjera që shqetësojnë sot shoqërinë. Qëllimin e nisjes aksionit Saljani e quan të përmbushur, megjithse thekson se opozita duhet të vijojë të kërkojë komisionet hetimore apo ndryshimin e përbërjes së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Aksioni opozitar ka arritur të ndërgjegjësojë shoqërinë në lidhje me këtë element dhe kanë mbetur dy rrugë, të cilat po them ose të radikalizohet më tej ose të gjejmë rrugë tjetër zgjidhje. Edhe bashkimi i dy grupimeve që takohen së bashku prej fillimit të shtatorit, por që ende shmangin selin blu, duhet të mbyllet, thot deputeti demokrat. Nuk duhet zvarritur më, ne duhet gjejmë rrugë ose të bashkohemi në diversitet ose se cili të mendoj dhe të bëj politikë ashtu si që mendon. Nëse ky bashkim rrezikon të marrë dhe shumë kohë, deputetët, edhe Saljani në rastin konkret, mendon të marrë një tjetër rrugë. Besoj që shumë shpejt do të mbaj dhe qëndrim nëse nuk kemi një konkluzion dhe nëse ngjarjet zhvillohen me këtë ritëm të ngadalt.